Kryeministria italiane, Giorgia Meloni, këmbngul se marveshja me Shqiprin për emigrantët e jashtë lishëm do të zbatohet deri në fund. Si pasaj, Shqipëria po përdoret pa të drejt nga gjykatësi dhe politika për ta bërë këtë marveshje të dështoj. Kryeministria italiane Giorgia Meloni shpreh këmbguljen për ta vënë në zbatim marrëveshjen me Shqipërinë për emigrantët e jashtëligjshëm. Protokolli Italia-Albania funksionerà. Protokolli Shqipëri-Itali do të funksionojë. Nuk do të lejojë që një zgjidhje që e kemi arritur në respekt të plotës së drejtës ndërkombëtare, asaj europiane dhe italiane për migracionin, të shpërbëhet kaq lehtësisht vetëm sepse një pjesë e politikës nuk është dakord me këtë mënyrë të trajtimit të dyndjeve të emigrantëve. Për Melonin, Shqipëria u keq përdor në vendimin e gjykatës së Romës që javën e kaluar ktheu 12 emigrantë të dërguar në kampin e Gjadrit me qëllim që ta bëjë këtë projekt të dështoj. L'Albania nella sentenza Shqipëria përmendet disa herë në vendim, por në fakt nuk ka ndonjë rëndësi të veçantë. Nëse këta emigrantë do dërgoheshin nga Lampedusa në një qendër tjetër brenda Italisë, do të kishim të njëjtin rezultat. Shqipëria përmendet vetëm se marrëveshja Itali-Shqipëri është objektivisht një projekt që mund të ndryshojë trajtimin e dyndjeve të emigrantëve. Meloni tha se vlerën e këtij projekti e kuptojnë të gjitha vendet e Bashkimit Evropian që janë të interesuar për ta përdorur si model. Javën e kaluar gjykata e Romës vendosi kthimin e menjëhershëm në Itali të 12 emigrantëve të sapo mbërritur në kampin e Gjatrit për të vjuar me procedurat e readhësimit në vendet e tyre të origjinës në Egjipt dhe Bangladesh, pasi u ishte refuzuar azili. Gjykata e Romës u bazua tek një vendim i mëhershëm i Gjykatës Evropiane të Drejtësisë që këto vende i konsideronte jo të sigurta. Ndërsa të hënën, qeveria italiane dekretoi një listë zyrtare të vendeve të sigurta të origjinës, ku përfshin edhe këto dy shtete, duke hequr kështu barierën e zbatimit të marrëveshjes Shqipëri-Itali.